një karrierë e bujshme, sukseset mëdha në Superligën e Kosovës, po fillimisht po ndalemi pak tek kjo ndeshja e Ligës së Konferencës, debuton skuadra e Dritës në ligë, pika e parë është historike për vetë klubin. Po, realisht është historike, edhe pse Drita ka shumë vite që merr pjesë në Evropë, po tashti pasi është kualifikuar në grupet të Conference Ligës, është një përparësi shumë e madhe, është një arritje shumë e madhe, e cila unë mendoj që me këtë pikë edhe për ndeshjet e radhës ka më ndihmuar shumë në vazhdimsi për ndeshje tjera, ku dihet që ka ekipe shumë të forta, po Drita tashmë e ka krijuar atë stabilitetin në gara ndërkombëtare, edhe po mendoj që ndeshjet sidomos brenda që i luajmë në Kosovë, besoj që ka me pas edhe fitore. Një pjesë e përcollë vetë, një pjesë e përcollën bashk, sot la për shtypje loja e Dritës sonte dhe sot pëlqeu realisht. Po mirë, Drita do të thotë vetëm fillimin e kishte pak deri ndoshta derisa u ambientu pak me terrenin me kundërshtarin, kështu që pas diku 10 minuta vloj Drita vetëm se filloi me hi tamam ndeshja ashtu siç ta kanë një kampionit Kosovës, edhe kishte edhe raste që ka mujt me dënu edhe pjesën e parë ekipin e Kupës Finlandës, kështu që pjesa dytë erdhi te goli që ai gol nështë që ka mujt mu evitu, po është futboll edhe i për ngollat. Po vune gabim zbot. Sakt është. Edhe po arriti me barazu shumë shpejt që ke diçka shumë e mirë, edhe mendoj që rezultati ndoshta epilog real ka qenë barazimi. A është trajneri i dur momentin e dur tash te Drita Zikria Ramadani? Po, është Zikria Ramadani dihet që edhe përkundër edhe që ka pas edhe është edhe ka tituj domethënë me 3 ekipe, më duket me 3 ekipe në Kosovë ndryshme, edhe gara ndërkombëtare ka marrë pjesë me shumë ekipe, edhe ka përvojën e duhur, e ka edhe punën tamam, se unë kam punuar me ta kom pas trajner, edhe është një trajner shumë i mirë, edhe po besoj që edhe ndeshje tjera ka me pas një sukses të mirë me Dritën. Futbollistët që kanë kaluar te Drita non stop e lavdojnë ambientin e Dritës. A është me të vërtet të Drita ashtu si thon futbollist? Po sakt, Drita është lejtar, siç e thova edhe vet, lejtar që shkojnë te Drita, transferohen te Drita e nin veten tamam si profesionist, si një lejtar që respektohet tamam siç duhet, edhe mendoj që edhe ai ndihmon shumë edhe ekipit që të ketë gjithmonë sukses, çdo vit do thonë është kampion, është ndoshta ngar për titull, është në Evropë çdo vit. Drita është një ekip që po mendoj që ja kisha dëshiruar çdo futbollisti që të paktën në karrierën e vet të luaj për Dritën. A po ki mundësi me përcjell Superligën si vjet? Po, këtë vit i kam shikuar këgja shumë ndeshjet. Çfarë ka dukur Superliga deri tash? Ka plot befasi dorën zamër. Ka befasi shumë, po edhe është një ligë, mendoj që për vite të tjera si vjet është diçka më e fortë, është duke më duke, edhe tash është problemi që edhe transfere po marrin shumë nga jashtë ekipet, edhe është tashti me pak ekipe, edhe lejtar gjithmonë ku ka më pak ekipe në Superligë, ka ekipe shumë të forta, edhe nuk dorëzohet asnjë deri në fund. Jo shembull me pas shumë ekipe, me pas 18-20, pastaj fillojnë 2-3, fillojnë me prish ligën, kështu që me pak ekipe mendoj që këto ndeshje se janë lujt shumë të forta. Ballkoni ka befasuar për të mirë. Nështë nuk është edhe befasi se ballkoni pritet gjithmonë pritet që është e fortë, po këtë vit mendoj që mbos ndeshjeve që ka treguar është një ekip që deri në fund ka me luftu për titull. Po Prishtina, si duka do? Edhe Prishtina do të thotë edhe ka bën ndeshje shumë mira, ka tash edhe fond lejtarëve ka, mendoj që ka nga viti i kaluar ka shumë të mirë, edhe përvojën e ka, dime disa futbollistë që kanë luajtur ka gjashtë shumë në Superligën e Kosovës, edhe mendoj që gara deri në fund edhe pse është shumë herët, po mes ballkonit Prishtinës edhe Dritës do të shkojë deri në fund. Harrova na iki në Evropë edhe një skuadër ku ke luajt skuadra Shkëndis. Pra kundër Raja Vallecano's pse disfa 2-0, po flasim për një kundërshtar duk shumë atë fortë se sa që pati Drita sonte. Po sakt, Shkëndia si Drita, edhe ajo ka shumë vite që është në Evropë, edhe e ka do të thotë e dim Shkëndia është një ekip shumë e madhe. Edhe kur kam qenë unë atëherë ka qenë duket pas shumë kohë e raport që kemi hyrë do të thotë në Evropë, ku e kemi pas luajnë me një ekip ka qenë në duket e Rumanisë,
ku ne kom pas për jashtë për me udhëtu, atëherë ka qenë problemi edhe me vizat, kom pas problem shumë, kena pas tentu edhe nuk u pas boj jashtë s'kum mujt me shku. Ka qenë ekipa zimbrum, duket, po zimbru. E brenda kena pas lujt, po edhe s'ka mujt ekipi me shfrytzu ty ndeshje jashtë. Jo, jashtë jo, vetëm ndeshjen e kthimit brenda. Kështu që Shkëndia është ekip emën i madh i futbollit shqiptar komplet, për shkak dijem edhe që është gjendja Maqedoni. Edhe sot e kam mos pjesën e parë disa sekuenca e kam ka luajtur ndeshje të mirë, po dihet që ka luajtur kundër një ekipe shumë të fortë, ekipa Vallakanos është. Na po flasim për një ekip që nxjerr pikë Barcelonës në Spanjë, po flasim për nivel dukshëm atë nash. Shumë i lartë, po rezultat 2-0, mendoj që është një rezultat që Shkëndia, edhe pse s'kemi vëmujt me po gjithë ndeshjen, ka luajtur një ndeshje të mirë. Edhe në realitet thonë shpesh që ballafaqimi me të fortit të bën ty me mësu. Saktë është ajo, është do thotë gjithmonë edhe ne kur kemi luajtur më herët gjithmonë ke luajtur me ekipe të forta ose thjesht një lojtar ku luan me lojtar të fortë bëhet gjithmonë i fortë. Si të fillosh me luajtur me lojtar ndoshta pak më ose me rangë më tulta, gjithmonë shkon turo vet. Kështu që edhe te ekipet sa herë që luan me ekipe më të forta, sa shkon të mësu diçka më shumë. Edhe i përgatit domon për ndeshje të tjera. Tash kthehemi te një pjesë që besoj shumë njerëzve ju intereson, kur dhe ku filloi Astrid Fazliu me futboll dhe kush e zbuloi Astridin realisht. Ka qenë do të thotë shumë herët, diku moshën 13 vjeçare, ka ardhur një trener të shkollës aty në Ferizaj ku kemi qenë, ka ardhur na kemi luajtur edhe më herët, kështu po kështu tamam për menis. Moshën 13 vjeçare ka ardhur një trener, ka qenë Ilaz Mjako, që tash është edhe kryetari i religionit të Ferizajt, edhe e ka kështu një turnir kemi luajtur në aty shkolla, edhe si më ka po pas ndeshje sa fillon me ushtru tone. Për mua është diçka shumë sa tërë ka qenë. Çfarë i bindur ai domethënë? I bindur edhe po dhon paraqita mirë atë lojë. Kemi qenë përpara ashtu, merr topin, ka lë 3-4 vet. Edhe atëherë çfarë lu futbolli, kush ka luajtur porën se ka marrë kërkosh. Sakt. Edhe ashtu pastaj fillova aty, ka qenë ekipa Kastrotit, nga aty njëjtin rast edhe te ekipa Ferizajt, ka thirrë të treneri, ka qenë treneri Xhep Murseli tek juniort. Pastaj më ka thirrë ai ku më dal te juniort, një turnir e kemi pas në Prizren, ka qenë çudi, kanë marrë pjesë Mortori, Liria, plot disa ekipe, edhe him në atë Ferizajt me lujtën, edhe i kemi qenë duke humbë nga Liria ka qenë 0-2. Edhe lëndohet një lojtar i yni, edhe vjen kemi qenë po një 25 lojtar në pankinë, edhe si turneri kanë marrë këtë. Edhe po çudika të zoti madh, vjen kështu shikon treneri, shikon gjithë, edhe sigur më të gjithë, edhe midis skrejtë. Shkrume. Çu ti tha, aty sa na kanë shumë lojtar. Peqëm nxej shpejt atëherë edhe kum hi ndeshje, si kum hi, do të thotë 2 golla shpejt, 2-2, pastaj një penalti prap, u shkaktuar prap edhe një gol tjetër, edhe fituam ndeshjen 4-2. E nga aty pastaj i mora hopat, dola në ekipën e parë të Ferizajit, e kështu me rrota, pastaj Prishtina e Ke lujt a ke qenë edhe pjesë e Ulpianës në kohë të shkurt? Po, kam qenë shumë pak 2 muaj 3 ka qenë dik parë. So po flasim për vitet 2007, 2008. Po ka qenë, po. Kam qenë unë nga Ferizaj kur debutova, do të thotë si 17 vjeçar në Ferizaj, kështu ka qenë, edhe treguva sukses shumë të madh, do të thotë dhash golla. Edhe më thirr Trepça, ka qenë Bekim Haxhiu atëherë, Kim Kamishi ka qenë atëherë në kryesi Trepçës, më thirr takona me ta edhe ka qenë atëherë se tash është më ndryshe futbolli, atë më thirr një ekip atje, aty në fort entuziazmi, edhe pranova më një herë, shkova në Trepçë atje 6 muaj, po kishmi pak probleme realisht atje. Edhe u ktheva për knese, mos deshta më nejse, edhe mërzita pak i ri, i larg familjes. Je kthy në Ferizaj prap? Jo, deshta më kthy në Ferizaj, po pra Ferizaj në atë kohë nuk ishte shumë organizuar, edhe mban ofertë Ulpiana. Ka qenë ligën e parë, organizu për mini Superligë. Mo lejtor shumë me shkova në Ulpian, edhe nejt aty desa përfundoi sezona dhe hënëm duket kena hy, sonë realisht pak më herët e kom lënë dhe shkova në Ferizaj. Edhe Ferizaj prap organizu. Po flasim për vitin 2008. Kur kanë ndodhur Kafe Ulpianës kalimi prap në Ferizaj. Edhe në Ferizaj si shkova aty tani aty i kapa tamam hopat çysh dohet ku ishte me duke sezon 2 kemi qenë duke rënë nga liga, diçka kemi luftë me Istogën, me Trepçën të tëron, nuk më kujtohet shumë mirë. Po kemi pas ka qenë duke para mendova prej 9 ndeshjeve,
kemi pas luft vetëm një humbje një barazim. Është 7 ndeshje me fitu. Por me Medlik çashtu ka qenë puna e pikëve. Edhe i arritëm komplet çatë fix, edhe pas ndeshjes që kemi fituar me Besën e Pes të fundit 3-0 në Ferizaj atje, ka qenë stadioni stërmbushur kurse kishim poshtë në Ferizaj. Edhe shkum dorë pastaj me disa shok, më thirrën ban telefoni, duke njofta numrin, paraqitën telefonale kush është Afrim Tavallani, ka qenë trajneri i Prishtinës. Edhe ka qenë diçka ndoshta për momente të karrierës tamam piknisja kryesore për menis ka qenë aty, edhe tha çështo jam interesuar më të marr në Prishtinë, mujna më taku, edhe veç e lash një takim të nesrit, shkova takova me trajnerin Afrim Tavallani, arritëm marrëveshje. Në fakt tu shku ka qenë, po të nesër tu shku më ka thirrë dikush tjetër në telefon për renovë të Maqedonisë. Okej, mbas jam nis me dy shokë nisa pe Ferizaj, për me orën Prishtinë, mu taku me Afrimin, Afrim Tavallanin, kur më thirr thotë telefonata atje. Mos u ngut thotë, po një prej, mos u ngut thotë se na të këshyr për renova, dhe janë të interesuar më të madh. Erdha këtu takova me trajnerin Afrim, diskutuam se na thash po të jap një përgjigje mbrëmje. Kështu ka qenë sakt. Edhe jam kthy atje tu diskutu po me shkollën e renova, po më flajke zemra me Prishtinë realisht shumë. Edhe veç mbrëmje kom lajmëruar, thash po u krye edhe na shkruajta kontratë 3 vjeçare me Prishtinë. Ndalim e pak viti 2013, nëse nuk gaboj, dalja e parë jashtë Kosovës. Pra i bjen te skuadra Shkëndijës. Të shën po, ka dy. Qysh ka qenë puna te kalimit të Shkëndija? Kjo i bjen që hera e parë edhe përvoja e parë për ty jashtë territorit Kosovës. Jashtë territorit, po, ka qenë diçka interesante se kemi pas ndeshjen e fundit në Ferizaj, edhe kur u ktheva në Ferizaj nga Prishtina aty një sezon shumë të mirë, ato 6 mujor, do thotë isha në formacion vitit e kandidat me marrë lojtari i vitit e shkoi shumë mirë, ka qenë trajner Bilbil Sekoli. Edhe vjen shpëtim dorë ka qenë trajner te Shkëndija. Vjen me shiku ndeshjen në Ferizaj. E na e kishim me 2 korrikun për kup ka qenë. Edhe e shikon ndeshjen deri në fund ai lujta mirë, ka qenë terreni lloj shumë, ka qenë interesant, por kur është e shkruar. Edhe pas ndeshjes shkoj në shtëpi edhe më thirr telefon Arsim Abazi. Trajneri tash ishte në Ferizaj. I Ferizaj. Po, thot aset trajneri ka qenë kështu trajneri shpëtim dorë i Shkëndijës, ka shiku ndeshjen edhe ka dëshirë me bisedu me ty për më të marrë në Shkëndi. Po, thash po. Që minjar thash po nisna, ku je? Thash jam e ta, thash po jam vet, apo hajde takomi. Shkova, çështu ade diskutuam se na thash po, më thash falëresh me ta se jam interesuar me shku. Edhe ka diskutu trajneri Arsim Abazi me ta, edhe e kaloni takim ku më shku, ka qenë në fakt menaxheri i ekipës, ka qenë Erdin Shaqiri, vllovi Gjerdan Shaqiri. Sakt. Edhe ka qenë farmacias, edhe një tjetër nuk e di, ka diskutuar me ta Arsimi me dorën, e dora i ka porosit ata menaxherët e ekipës. Për me finalizu marrëveshjen. Edhe më thirrin telefon ata pastaj. Vin Ferizaj, takona me vllovin e Gjerdan Shaqirit me Erdinin, diskutojnë aket, me japin me çmim me gjithçka, edhe unë jalla ato të mijat, edhe e lam prap nesër të din mu dakordu. Kështu që është aja pak shumë ata pakon edhe ç'është marrëveshjes. Po ç'është marrëveshjes, po. Edhe arritëm marrëveshjen, do thotë edhe shkova e nënshkruajta, do thotë Irakit diku pas 2 ditë shkova prezantova në Shkëndi. Ka qenë diçka interesante. Ç'është vlerëson periudhën në Shkëndi? Shkëndi ka qenë shumë periudhë mirë. Sa kemi qenë para mënua, kemi qenë dikun duket mos kanë qenë 12 ekipe, nuk jam shumë i sigurt 10-12, edhe kemi qenë dikun ka vendit çose kanë qenë domoj 8 duket mos kemi qenë. Edhe kon rrezik me Europa Ligës. Ideja ishte e modhe kollogu. Lazim të stonë morën. Në çfarë periudhë kur e shkute? 6 muaj para se më shkone. Po çaj është vesh të formuar, morën lejtare, morën për me meta atë vetë synimi me në ligë, ato 6 mujor, edhe sezonën tjetër ta me luftu për titull. Kur shkova unë prej stisa kanë qenë vetëm duket për këtë ndeshje që kemi pasën vetëm një humbje më duket, a 2 gjitha fitoret tjera. Edhe kemi dalë në Evropë. Çat sezon kemi dalë në Evropë. Kon ideja për me shtupe i ligës, a na çat sezon kemi dalë në Evropë. Kemi luajt ndeshje shumë, kemi mujt Vardarin në Shkop. Ka qenë turnover duket e kemi mujt atje, ka qenë kandidat për titull ajo. 2-3 vende të para kemi mujt jashtë gjitha. Ka qenë një sezon perfekt ka qenë. Edhe nuk ndalen me kaq. Karriera jote prej Shkëndis merr një kthjes krejt tjetër edhe është vendosja në Shqipëri te skuadra e Partizanit. Tash a ka qenë
që kjo forma jote e mirë shkak që Partizanit ka telefonu, a ka pas qysh ka rrjedhë realisht marrëveshja? Po, kur iku shpëtim dorë prej Shkëndis, shkoj në Partizan, e morë po shpëtim dorë. Sakt. Ashtu, edhe tash në Shkëndi erë një trener Ferenqina ka qenë. Po. Ferenqina një Krat ka qenë, trener Krat. Edhe fillum normal kështu, edhe treneri Dora ja jep disa emra, jep emrin tem me Ardian Cuculit, i ka thonë Bunjamin Shaboni, ka thonë emra, disa emra për me shku me ta në Shkëndi, po ky Ferenqina mu nuk më shën. Thot ju, thot Astriti, Astrit Vazhjim. Se këto llogariti. Po më duhet llogaritin ta. Edhe rrijon aty, po ti ndërkohë lidhet me Dorën e ke pas fort. Shumë. Se njerëz që të ka hapur. Unë dëshirë edhe pse kisha dëshirë me nejt se kur shkova pe Kosovë, që kanë qenë kushe, shkova në Shkëndi, më një herë çfarë rregull. Ai kishim me shkuar në përgatitje në Bullgari. Të papranuar, të pakurgjojën akon. Edhe tashti kemi pas aty si banesa, si hotel këtë lejtor. Tashti vinë paramenue, si çfarë pas mësua ashtu, vinë kishim marrë në Kosovë këtu në ambasadë me marrë një vizën për kena pas me udhëtu për Bullgarin përgatitje, edhe më thirrën ata poshtë për shkak shoferi kombit ose ata pezyrës ekologit thot, Astrid kombi është poshtë të prit për me shku me udhëtu. Domethënë të përgatiteshin arke dalshe jashtë të hapke derën hyshe në kombi me ordhën, aty është diçka për mua që dola pe Kosovës atje, çfarë pritje, çfarë sane, e s'desha fort me lon Shkëndin, kështu më greke fort me shku te trajneri Shpëtim Doro, po çashtu filloi kampionati në atë vit edhe pa ta martuar nëse isha në Shkëndi. Edhe ka qenë interesant. Po ke lidhën tonë aspektet me Shkëndin. Po, edhe nusën Shkupit e kam. Edhe ky trajneri Ferenqina pja lypën e lejen për pa fillu kampionati veç. 2 ndeshje lojtëm pja lypën lejen për mua, thash kam martesën, kam me bon, e kishim lojën me Vardarin jashtë. Edhe thot në rregull thot po veç një ditë iki. Po thash, po na o thesha kështu, po për martesë u deshke më honën, për shkak 2 ditë u deshke më honën. Minimalisht. Po. Edhe po thash 2 ditë çështo shtënëm, po tha 2 ditë as jam më shumë. Erdha, u martuva, do thot kum pas më martu sikur sot. Pas 2 ditë kemi pas ndeshjen me Vardarin jashtë. Edhe nuk shkoja ditë para dorsmës, ditën e dorsmës nuk shkoj trening, nesër shkoj trening, edhe ka pas një analizë e bëj ditë para lues atë që të ke taktikisht punoj, ke formacionin tabel. Edhe thot ky lun fazliu tha lun këto. Se presha tash mas martesë tash Lën me pushu. Po ja më nuk thashë një 10-15 minuta ose atë ndeshje me po. Ka qenë interesant, po përgatita më për ndeshje. Shkom atje edhe po nuk e di sa pas kryes më kujtohet shumë po më duket mos e kryj barazim a kemi nuk më kujtohet fort mirë, nuk e di. Edhe pastaj fillon nuk ke start i mirë me ta të Shkëndia, dhe si ekipa, edhe fillon ka pak probleme aty, edhe prishet atmosfera. U ndrua dhe kryetari i klubit, edhe unë e thirrë tham ti kryetari ka qenë njëri i mirë. E thash çështë prapë bisedova me trenerin Dora. Thash këtu thash se di jam të pos çaf me orën e kënit, tha ç'a mundesh. Edhe diskutoj me këtë, thash çështë më ka thirrë trajneri, po shkoj veç mu taku. Thash po shkoj veç mu taku. Ka qenë një gabim jam që komo. Thash po shkoj edhe realisht ashtu ka qenë mu taku. Po kur shkoj atje, ka pas loj me Komzën Partizani. Shkojën aty mu taku me kryesinë por me bisedu apo bota me najt aneja me najt Shkëndi. Kur shkoj trajneri thot hen sot apo ndeshje luaj. Më thash me bë me morr vesh ata thash Shkëndia. Hen tha se bisedoj me ta. Hi atë bot fitum 3-0. Penalti bëhet për gollin e dytë e marrën me shutu penaltin. Edhe shënoi. Aty knetë Shkëndia e kon. Knetë Shkëndia, ka qenë katastrofal. Edhe kur e shoh aty mas derisa në knek, kur e çesë ata me Shqipëri që janë për sport gazeta. Këtë gazetat aty ku Astrid Vazhliu. Përforcimi më i ri i Partizan Astrid Vazhliu. Aty kontratën që ka heq. Deri frikë kisha pas viber mesazhin e dikretorit Shkëndijës shumë pas shkruaj. Çu pas shkova atje atë çuna me fola. As shkoj me tana pastaj bisedova me ta, ka biseduar edhe trajneri, ja thash, valloj çu shkoj, thash po hina, thash nuk e prita që bëhet çështo thash. Edha me ful, thash po u bë punë. Kurse pas na diçë të seri. Kurse pas na diçë të seri. Ai Komza ishte diku në ligën e 2 duket ta, nuk e di ka qenë. Po do dhe me idenë që hajt se zvrehet shumë. Zvrehet shumë, atë enëm kështu, po unë shkova mora penalti, ai tash shutoi. Çfarë di. Prej flamurtarit, Pibian sezoni 2017, nëse s'gaboj. Po. Vendosni më kthy prapë te drita. Po. Ajo ka qenë te flamurtori ekip e madhe, ekip për një futbollist me shku me lut atje, edhe jeta ka qenë, edhe gjithçka ka qenë e mirë. Po, se pe Partizanit flamurtar, pe flamurtarit te drita. Edhe aty te flamurtori
e banëm një vjet pas 6 muaj më njerë dishta më kemi pas problem me poga ka pas goxha shumë, po ka qenë kryetori Sinan Idrisi që na ka nejnë fjalë edhe na ka kryer në fund obligimin. Po, na ka kryer obligimin, na ka tregu ka thonë që kështu keni ta probleme tash japim fond. Do të thotë kemi qenë 5 rruga minus 9 tur 5 rruga na ka qitë me troç edhe plus edhe 20% të rrugës dënim që s'na ka qitë me ku. Pastaj edhe 6 muaj tjerë, tana Dora ka orë pas 6 muaj atë. Drita. Te flamurtori. Po, kemi qenë diskutime sen edhe ku çfarë lidhje pas ke pas me Dorën. Shumë interesant ka qenë. Edhe ka orë, unë aty në flamurtor ka orë aty. Dora nejtëm 6 muaj edhe pas 6 muaj prap deshti trajneri Dora më mojt aty. Edhe po jo vendosa më kthy mos. Ona morzita edhe i bona diku 4 vite që isha komplet jashtë Kosovës. Po, edhe fillova pak morzita edhe pak këtë çështje thash, po gatsan ade me prit kështu. Edhe vendosa më kthy, diskutova me Fisnik Kërçelin, ka qenë drejtar të drita, edhe u ktheva që ka qenë një ndër hipotezat ndoshta më të mirë që e kam bë. Edhe më pe aty që e kam marrë në Kosovë të drita më vitin e parë na shkoi. Perfekt u banëm kampion. Shkova te Fornikeli transfer, prapë u banëm kampion. Ku e që periudhë ke pas? Po, u ktheva te drita, prapë u banëm kampion. Ka qenë diçka shumë interesante. Po menoj për Superligë Kosovës, që ka periudha drita, Fornikeli drita me pas shkruan me skenar nuk e di atë kish dalë më mirë. Ka qenë interesant ka qenë, se adin 3 ekipe të janë ndra, bashkë kampion, ndra, banu kampion, ndra. Me Kastria Tregje kemi qenë bashkë bile. Na dy shkajshmi, na dy shëteshmi. Ka. E na eci perfekt, po edhe ekipet kanë qenë të mira dhe Dorën zamër po, edhe te periudha kur keni qenë të Fornikeli ekipa ka qenë bomb. Shumë ka qenë fort, shumë. Edhe te drita anën tjetër kemi edhe në Evropë patëm luajt mirë me Fornikelin, shumë patëm luajt pak fotis na pat një moment të nësën këto, atje 2-2, këto 1-0 që morëm fundi konkret. Edhe me qenë sinqert, sa i përket organizimit për gara ndërkombëtare, Fornikeli ka qenë për ekipeve të para që e ka nis organizimin tamam ç'është duhet. Saktë. Te bile e ke përjetuar ato. Saktë, e ka nis. Pra tash ekipet janë thashun e diskutuam më herët, çdo herë që luan me ekipe të mira, çdo herë që shkon tu ngrit për ekipet në përmendje, shkon tu rritën edhe kualiteti edhe ekipet edhe gjithçka. Çka më bën përshtypje është që ka fundi karrierës përsëri ke vendosur me vlerësu skuadrën e Ferizajit, në fund ka fundi ke qenë edhe te Ferizaji edhe një herë. Po te drita e ke pas këtë lidhje me klubin. Unë te dëshirën realisht e kisha sa isha në dritë me lujt aty edhe një vit edhe me përfundu edhe me mbet pastaj te drita si demonstranere, si diçka kështu se realisht dritën thashën e kum kalu tepër mirë edhe e kam gjithmonë zemër se edhe këtë diskutohet Ferizaj, Prishtina, këto ekipe, po dritën kum kalu do të këtë periudhën e fundit e kum kalu shumë mirë edhe po Ferizaj organizua ashtu mirë, hynin në Super League edhe bonin një farë organizimi mi kthy gjithë futbollistat e Ferizajit. Më kujtohet ajo shumë mirë. Po, a ka qenë edhe Betim Haxhi Musa në çat periudhë? Betim Haxhi Musa po, ka qenë Bujar Shaboni pa to, po ka qenë këtë goti gjithë lojtarët e Ferizajit që kanë luajtur jashtë Ferizajit. Edhe vendos, okay, thash po kthejnë, thash pe kryjm Ferizaj edhe adin pe përmbyllim mo. Pe përmbyll, edhe pse realisht më isha me vazhdu. E posha që më isha, ndoshta jo nivelet nalta tamam, po. Nivelet tamam që ç'dohet, po. Me menaxhu. Me menaxhu më isha pas një problem. E shkova në Ferizaj aty, po realisht atë vet nuk na eci ashtu çyshe mendum. Edhe pastaj fillova licencat me marr, licencën C, licencën B, ku në fund shkova edhe isha realisht kur hyna me marr licencën B, unë mbas Ferizajit më deshta me përfundu, më lan mos më. Me ke pas edhe një hap tjetër. Po, edhe tash tu diskutoj me trenerin Lotrim Krasniqi sa ishte në Vjos. Kështu thash, po shkoj thash se jam te kryj licencën, edhe luaj aty, apo kuptoj, edhe shfrytëzon anën tjetër me licencën. Po rri kështu se mos më nejt jo aktiv, po pasiv. Edhe m'dol mirë tamam, shkoj aty, e luajtëm një kampionat shumë të mirë që na luajtë me Vjosën, ku ka qenë pretendat kryesor për me një Super League, që nuk e menduam fillim, por realisht deri në ndeshjet e fundit kemi qenë pretendent kryesor, edhe mo aty e përmbylla. Edhe më fillova zejes matron trajnerit. Para se me dalë po e vërtet është valla. Para se me dalë te trajneri, sa ka qenë i vështirë momenti kur duhet me marrë vendimin për me u pensionu nga një sport që e ke kalu pothuajse pjesën më të madhe të karrierës. Unë që të ndërlidhej me këtë, kur e kam përfunduar aty, unë s'kam qita as shkrem as diçka s'kam qita, edhe më ka shku si zhag, ka shku për arsye se kur u bë ekipa Diellin Ferizaj, ligën e dytë,
unë shkova aty si trener, po kum pos mos edhe me lujt. Në rast se ka nevojë, edhe pse unë se pëlqej, po thësha në rast se ka nevojë diçka që kena ambicie për me hy për shembull ligën e parë, u përgatitë isha fizikisht mirë, hi me lujt, edhe pse sinë s'kom asnjëherë, po e para të arsye tani kum lënë si pezull, a kupton. Pastaj si përfundoi ajo, u transferova te Lepens edhe mos a di era sigurisht kum kry karrierën, me qit mas një vjet e era ke diçka. Po si mos luaj ata e din që ke kry më. E vërtet është. Sa është e vështirë? A është momenti i vështirë me thon vetes ballë? Shumë është. Realisht është shumë, sa unë do se mësosh me një rutinë, je aktiv. Çfarë edhe se kum qit sene, po ishin edhe futbollistë atje edhe këta. Foza nashta më e keqe, foza nashta një ndër ç'më thonën ndasit i bie sikur mund do pe gjysës jetës, i bie mund do pe futbollit, ku vetë ndoshta ato që kanë qenë aktiv shumë mund të kuptojnë thelb se çysh mund më kon, është një periudhë po më është shumë e rëndë sepse mësohesh me emocionet, mësohesh me stresin e futbollit, me stresin e lojëve, mësohesh me pushimet, me regjimet, me gjithçka, kështu që ku ta lënsh ata, sa dush mundohesh ti me mojt, po është shumë është diçka që është vështirë me përshkruar. Sezoni i parë si trajner, ke dëshmu veten edhe në këtë drejtim. Po, realisht na ka ecë mirë te dielli. Ka qenë nisëm ne, i kemi mbledh disa lojtarë aty që kanë qenë, ndoshta kanë lënë më herët karrierën, ndoshta kanë pas lëndime, i kemi mbledh lojtarë shumë realisht të mirë. Jemi përgatitur mirë, e kemi pas një sponsor shumë të mirë, një tamanja që na kanë dhënë fjalë komplet çdo të Xhevat Rushiti me djalin e tij Gramoz Rushitin që e kanë bojë do thotë ekipën, edhe kanë bojë ato djem do thotë qysh është për shembull këtu në Super League por ki probleme aty ndati kanë marrë rrugët edhe kanë bos goxha të mirë. Po flasim për Ligë 2. Ligë 2 po flasim. Edhe ka qenë synimi për në fillim vetëm me bën një ekip kështu stabil, por na hapën ambicie. Do thotë sezonën e parë ishim dikon në vendin e 5 duket, po vetëm 6 pikë duket ka qenë për lideri. Kështu ka qenë duket 6-7, s'm kujtohet mirë. Edhe si hym sezonën vje pranverore, i morëm edhe një 3-4 përfaqësime kena marrë, edhe prej 15 ndeshjeve sa i kena pas me lujt, 13 i kemi pas fitore, një barazim, një humbje. Domthon 13 fitore kemi pas, edhe në vend 3 kemi përfunduar, që shumë kemi qenë afër deri, domthon 2 ndeshjet e fundit kemi luftuar për me hy ligën e parë. Edhe po nuk e patëm fatin. Ka qenë diçka interesante. Ka ecë mirë, domthon. Fantastike. Po ne thash edhe një vjet 2 para se me përfundu futbollin, do thotë kum fillu këgja mirë me studiu, këgja shumë punën e trajnerit, mi po pak sene që sill me lexu pak më shumë për atë punë se vetëm thash 2 vjet e fundit ngreke shumë ka trajneri. Kështu më herët se komendu, po ngreke këgja shumë e tash po mendoj që trajner gjithmonë kemi mësuar, edhe 7 vjet mi pas prapë gjithmonë. Absolutisht. Po kryesorja është që gjithmonë me shku të bëri fresh. Po kjo periudhë ka ndihmu tash me kalu një nivel pak më lart. Po flasim për skuadrën e Lepencit. Po ka qenë pasi përfundoi me dealin, realisht përveç Lepencit kam pas edhe 3 oferta tjera që kanë qenë disa ekipe këgja të mira. Për Manalt? Për Manalt, po ka qenë edhe në atë ligë që ka pas pretendime këgja shumë edhe më kanë ofruar këgja do gjona të mira për me hy. Derisa kanë arrit me thonë që edhe deri në 2 lojtarë 3 Superligës janë gjenda mi pagu për me. Po unë mu ngrej te Lepenci, bisedova edhe me kryetarin e Lepencit Janus Belen, edhe ja dhash fjalën ta kem ku jena taku, edhe mo nuk e komendu për dikon tjetër, e kemi bën një ekip të mirë, edhe është të na shku perfekt, veç inshallah vazhdojmë sepse futbolli ç'është mirë kanë herë dhe po qose e mojna mirë, po besoj qose punojmë ç'është do, besoj që mund na dal problem. Mboni shumë përshtypje çështja shikuesve. Stadiumi jo shumë i rregulluar, po shikues plot. Është po, edhe mendoj që kjo ndoshta edhe pak edhe që me thonë atë zhargonin e popullit ja hopsët edhe njerëzve për punën e stadionit, sepse ai stadion është nis shumë më herët, edhe ka mbet që nuk është shumë punë, për shembull tribina kënej është gati, për shembull. Vetëm s'di ka shumë pak punë, zhveshtorët brenda janë shumë mira, janë që vendi por ndoshta nuk ka ashtu brenda. Po jashtë është që ajo tifozëri fikse do thotë tifoz që përcjellin e Pencit është me posa si fushë është gjëna me thonë sepse vina për krojnë jashtë mrena gati numrin 1. Jashtë mrena do thonë ki gjithmonë, a ke orari punës, ke ç'është kur të luan ndeshja i kena gjithmonë për krahas
edhe e dojnë klubin me një mënyrë që në Shështirë dhe në Superligë nuk mundesh me gjetë ashtu. E meritojnë një stadion, realisht e meritojnë një stadion. Sepse e mbushen. Japin një shi edhe kampionatit tek e fundit. Tash kur je hin në zejën e trajnerit, ai kupton trajnerat më shumë me ata që ke pas punë gjatë karrierës? Që kjo ka qenë ndoshta se kam qenë lejtor, trajnerat gjithmonë thujnë kur dalsh, kur nëse bosh trajner më kupton mua. Edhe realisht është çashtu sakt se puna e trajnerit dallon me lejtorit shumë. Do thotë lejtor e ki veç që më shku, shpesh shamba që më shku me kry treningun. A trajner që më përgatit treningun, që më përgatit analizat ndeshje, analizën kundërshtare të ekipës tonë, futbollistëve këto, që të bësh me shumë me 20-30 karaktere të ndryshme. Edhe janë domthon ki përgjegjësi shumë të madhe që ndoshta veç një trajner mund i kuptu me këshir tamam. A di me këshir në thelb kështu, edhe është realisht është punë e vështirë, po nëse e krijon një farë stabiliteti, një farë disiplinë tonën edhe një farë karakteri që të palëvizshëm, edhe punon ndershëm, mendoj që nuk mundesh me pasur gjithmonë, mund me pas ai futbolli të ke rezultate të mira, që ai është futboll, po nëse punon që çdo të ndershëm, mendoj që gjithmonë në fund del fitimtar. Nëse kthehesh e analizon karrierën, a mundem me thonë që Shpëtim Duro është një prej trajnerëve që ke pas lidhjen më të fortë me to? Po, realisht Shpëtim Duro ka qenë lidhja kryesore që edhe më ka qit nga Kosova, më ka transferuar te Shkëndija, edhe ka qenë një trajner shumë i mirë dhe është trajner shumë i mirë. Pastaj këto trajnerë të tjerë diskutohet me këta që kanë punuar, kanë qenë shumë të mirë. Edhe mua kam pas fatin që kam luajtë ndoshta në ekipet më të mira shqiptare, realisht me këshyrë thot Prishtinë, Dritë, Fronikel, Partizan, Flamurtar, Shkëndi, janë ekipe që adin edhe që me thonë trajnerat i morin të mirë, diskutuhet se gjithmonë kanë synime për diçka. Po dhe në aspektin personal, kur kthehesh me shiku karrierën, besoj mundesh me thonë që mundesh me uni krenar për ato se çfarë ke bërë dhe çfarë ke arrit. Po, realisht çashtu është, ekipet që kam luajtur edhe është mirë që me secilën jam do mirë dhe te secila kam pas sukses të mirë. Te secila kam tregu, kam lënë diçka shumë të mirë që e kam derën hapur sa herë që du me shku, sa herë që du me pas kontakt me ta, do thot me këtë njerëz që kanë aty, e kam lënë diçka të mirë që po shpresoj nashta unë me të dijet më nuk e di, po kesh diçka s'kam lënë. Edhe në fund atë merr malli ka këshirë në herë futbollin, kështu atë merr malli me thonë herë Çak Shahi me t'jallon një ram. Po, është, pa kur i shikon ndeshjet adrenalinat ngren, kur ti po se ku ta posh në gabim në diçka, edhe pse tash i trajneri i këshir pak më shumë analizë, po kështu të ngre. Janë disa momente shembull që të vlon trupi për shembull me hi, sepse është futbolli, do thotë është çaj top që na ka shtimu dashurun tan. Me çat top për shembull ai është një që gjithmonë e kena një ka kupton, në kurse nuk kena zonë, ose si e kena zonë kena gjujt. Është si ta posh të sill na përfush ngrej me shku me mshu, ngrej me shku me njek, kështu që po kur të fillojnë ata ka pak moranue mo tash edhe më na thon me hi pak zgjojnë. Pak ma problem. Po tut më na koptuta. Astrid Fazliu, 5 herë fitues i Superligës Kosovës, edhe një prej futbollistëve që ka lënë gjurmë Superligën e Kosovës. Faleminderit shumë që ishe sonte me neve në Sportfolio dhe më nda për vojën edhe karrierën krejt asaj që ke kalu. Po atë momente që unë i mësova sonte për herë parë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe juve, edhe inshallah veç për mirë. Faleminderit shumë.